Në Klodiana Lala. Një urdhë që kate kanë mërë dorë, si se kanë harruar. Harrojnë gjyqtarin që e bën zhele dy dit, këtë, pas një gjë. Pas një arsye. Vazhdoni futur aty me zor. Është teta jote, pastaj kanë kos. Thoj atë tek këtë gjyqtar. Jeni kundërshtim. Po si më shkeli? Do të mund të vazhdoj tani. Jepa urdhë, ma jep urdhë. Ma jep urdhë komisariatit. Ta kam thënë. Ta shohin gazetarët. Jo, jo, se i bënë zgjat. Ku është urdhë? Ku është urdhë? Komisariatit. Të thash. Shkon komisariat protokollon, më jep urdhë. Jo, jo, jo. Zonja Margjeka, mund na thoni çfarë ka ndodhur? Zonja Margjeka, mund na thoni çfarë ka ndodhur konkretisht? Çfarë ka ndodhur konkret? Situata juaj është e frikshme. Të lutem. Keni bosot. Të lutem shumë. Ose kanë pritur shumë. Ku vazhdoj atje? Atje. Mos folëm rreth atij, flasëm me gazet, pse flet? Ti policie, ti bëre punën tatën kundërshtim me ligjin. Ma trego para polic para gazetarëve urdhri i shoqërimit të komisariatit. Se e bënin mbrapa, jo, se keni bërë shkresa mbrapa për çdo gjë. Keni kriju ngjarje. Trego urdhën, trego urdhën. Lutem vazhdon sa. Erdhën do thash du shkresën, i erdhën pa shkresë fare. I thash prit, prit më herë se ka gazetarë. Pa shkresë, jam rrethuar për të qenë bodrum të gatës. Më shoqë të gjykata shkon. Lutem. Ju nuk dini ku do mçonit. Është turp. Nuk dinin ku të mçonin. Nga në qunë të shkalla parë. Më qunë në bodrum të gjykatës, tani erdhëm këtu. Ju thash, bo një femër, ku mçonin bodrum, se kam frikë nga ju. Shtet. O e se turp. Një sekundë, për të zemë. Keq. Paraqitet në gjykat të gjyqtarja Mimoza Margjeka e irrituar te i masë duket. Po popullit, po jo mëse s'mun bërë shteti kështu. As ka gjë, letëm dënojnë mu. Po s'mun t'ja bëjnë njërëz e këtë gjë. Po është buta lejk, është anë t'i gjë. Bashë gjësëdon me avokatin, zonja Margjeka është seansa që do të mbahet sot një seans e marjes në pyetje. Ajo kam bërë.